Unë jam Shaban Hasani, pe Mihaliqi, edhe mi emnin nga lapin e kom Bujak. Ujë më konë ushtari Shaban Pëllushës, a Shaban Pëllushës ka pas brigaden e balistave, edhe me ta jëm i konë derin fond brigada e Shaban Pëllushës i ka pas derin 12,000 vetë. Shaban Pëllushës i ka pas në brigadë vete pe krejtë Kosovës rrëth, që nuk o mbeta pe një lanja, pe kashtë kujtuar, që i ka pas bashkarisht, për që të balin, në drenisë i pari, në komandant i Shaban Pëllushës, ajo konë, që shpej bjenë, divizion. Se gjasht divizion ajo mi konë. Ajo është bajraktari Laurës. Po emnin, ta është bajraktar, po emnin, jo, se nuk kom mundësi si kom shaju me së s'kom pas shkodhën atë. I së një lani, pe një lani, me 200 ushtarë ardhe në ka bashkangjit neve për më nanimue, pe i brigadave të huja. Bali kontar e ka pas me i projt, poplin, pe i onëmikur të Sërbis. E kemi lyp lirin, e kemi lyp për me pas popli, drejten e jo më shko gjytër që s'na ka qua. Sërbia, sa që jo konë këtu, na ka mytë me thmi, me tuka, me qitë në pej shpijave, të na qua në për shtetet të huja në Turqije, ka mësë, ku në vend lonë nuk na ka. Bile si do mësë, mua më ka qitë, edhe ku mnetë, në 6 muaj edhe nuk ku mujtë me pilqyja apet për parë në vendin temë. Në vend tem jë marrë dhe këm vujtë, bënë e sapë dhe halëa jëmë t'jë vujtë, pse nuk e këm dashtë atë rëzhimin e shkallët, asë ka dashtë migja jam, asë ka dashtë popli jam, asë nuk e ka dashtë popli shqiptar, edhe jënë mënua me projtë, ajë kënë vend ndonë s'na ka, po kush e din, e kush se din, ajë mundet me thonë gjithka. Shaban Pëllushës ju ka duhet me marë armët që ka pas mundësi, se edhe bashkë që ashtu s'kemi pas. Pra edhe popli edhe pa armë, jenë bashkan gjitë me Shaban Pëllushën, se nuk kemi pas mundësi me jetu pe Sërbije. Mirazim Hasani, për Mihaliqit, i linë 1930, në januarin a dorë në mas Shabani, në Makarmal, kur jëmë shkuë në brigorë Shaboni, ti 8,000 jëmë konë ushtarë une. Dhe në konë, pe kretë, i 8,000 unë jëmë konë, se jëna konë pe kretë Kosovës, kretë rreth ka pas Kosova. Dhe dhe brigada ka pas Shabaj Drizi në një lanit. Dhe në konë, Mihtar Bajraktari Laushës, Hazir Gjoka, dhe në konë një farilas Klina, lëftari Hatashon, dhe në konë. Në tonë a njerë që jenë konë, më konë të në orë Mehmet Gradisa me 300 ushtarë, adhaj me krejt atë vetë. Të në masa ne Shaboni, pe aty vitë, i në dorë, i këna rohë, në për asishtë, i në dorë në konë shalë. Aty të në jenë përzirë, ma adem vërësën e, ushin Kovacicën e, asë më Bujonkun e, Shaba Bujonkun e, a me selasin vetë tetin i këmë patë, vërëm këtu, Mitrovic para poshte, veti teti. Ushin Kovacicën e kanë, më dhëri në këshinë që më konë burg Hashimi. Më Hashimi një më konë burg, i konë i plagum Hashimi, kur ka liftu, këshinë 80 i ka vra në burd vetë. Tëna ja kanë vra Rahimin, vlavën e këshinit, edhe dalë këmë me smelon babën e vetë, e kanë vra në vlahi, këshinin, Smojlin, Hashimin, tret i kanë pru, nësishtë Hashim, këshinit ka vra atë majorin, aty Mahmet Selasin ka liftuin. Ahmet jë vra veti teti, këta jë vra tre, këta jë vra në vlahi, Ahmet jë vra në Selas. Cili e thonë, vallohi që kjo balist, pa ik, i në mundu me shtrehuve. Që të qajtë bagren që aty okon veti 15 i Osmoni, kur ardhë, që ata borë me Shaba Bujonkun, Osmoni, me shokët vetë, që ata borë i në konë, se më të shekon shpinë ma poshtë, që ata borë i në konë, kër i kanë palju pushtë, këna pas një sëpë të vogën, nuk kam ujtë më himrena, pushti ka njën përjoshna, i nga unë që këna hangër bukë, që aty të 15. Partia e bolit këmëtore. Kjo është që më shybe edhe para 150 vjetë edhe mrejt ju kërë konë. Një parti me mira që ka mundet me konë me të poqa, me kulushmja. Kjo dhe të vërë se duhet popli shqiptarë me konë në trojët e veta, me posë drejtët e veta.
Vlaza dhe motra, ju përshëndes në emën tim personal sekretari i Ballit Kombëtar Ahmet Mulliqi. Përshëndes të gjithë antarët e Ballit Kombëtar kudo që janë. Përshëndes simpatizantët e Ballit Kombëtar dhe gjithë aderuesit që e dojnë dhe respektojnë Ballit Kombëtar. Balli Kombëtar ka bagazh 70 vite, është parti demokratike, është parti e tipike e djathtë e cila simbolizon ardhmërinë tonë, bashkimin kombëtar. Ardhmëria jonë është bashkimi i këtyre etnike shqiptare.